Avokatin e Bojsha Vlajic është preur se gjukata në Prishtin është dashur të pranoj se vendimi për shpronsimin e qeverisë të Kosovës nuk është në përputhje me reguloren dhe asme të drejtat elementare të njëriut. Vlajic thekson se ka një vendim nga të tori marë në favor të 4 prokurorve nga komuna e Leposavicit. Gjukata duhet të pranon të se shpronsimi i bërë nga qeveria Kosovës ishte i gabuar dhe jo në përputhje me reguloren. Asme të drejtat elementare të njëriut, ajo nuk mund të anashkallon të shkeljet ashtë të rënda të procedurës ku është kryer shpronësimi dhe ndërtesat janë ndërtuar para se të informohen pronarët. Seanca publike nuk është mbajtur më par, por vetëm kur publiku dhe qytetarët janë rebeluar. Kjo gjykatë i pranoi ato argumente dhe ia ja ktheu qeverisë për një vendim të ri, ka thënë Vlaj. Ai shpjegon se topi tashmë është në fushën e qeverisë dhe se nuk ka interes publik për shpronësim. Qeveria duhet të vendosë se çfarë do të bëjë me këtë rast, ajo që unë do të këshilloja qeverin të bëj është të respektoj ligjin dhe respektimi i ligjit do të thotë se ata duhet të dëshmojnë se ka një interes të tillë publik për shpronësim dhe se nuk ka një interes të tjil publik, thjesht ato objekte që ka ndërmën të ndërtoj qeveria, që janë objekte politore dhe ushtarake, nuk janë të nevojshme, nuk i do populli dhe nuk janë në interes të publikut, ka përfunduar a im.